Këto janë disa prej dorëshkrimeve të sjella për herë të parë të një prej figurave më me ndikim jo vetëm në letërsi. Punimet vinë të ekspozuara në kuadër të 140 vjetorit të lindjes së Fanolit. Nolin për ta përkufizuar thjesht një figurë të librit është e pakët, edhe gjithmonë sa herë që flasim për të, patjetër që ndihemi paksa të cunguar ndoshta në fjalë, se Noli ka qenë një personazh, një personalitet multidimensional në të gjitha fushat, ndoshta shumë prej nesh për një periudhë të gjatë kemi njohur më tepër në pjesën e prodhimeve, por ashtu si dhe në figurën e politikanit, aq e nevojshme për Shqipërinë, sidomos në këto 30 vitet pas diktaturës. Fanoli ka pasur gjithashtu një kontribut edhe në histori, por gjuhëtar dhe historian ndajnë qëndrime të ndryshme mbi përmasat e kësaj figure. Përpjekja për ta nxjerrë edhe Nolin nga një familje fisnike me prerë që është kërcësi që gavon. Noli për këtë arsye ishte një njeri nga realisht shtres e ullët, jo bej si fajkonisa. Dhe për këtë arsye, Noli gjithë jetën e tij është përpjekur dhe ka luftuar të ngjitet lart. Krimtaria Noli do të vazhdojë të rrugtojë jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Kosovë, duke i lënë hapësirë çdo kujt të mësojë më shumë rreth kësaj figure.